Tmerr në 9.000 metra lartësi në avionin plot me shqiptar. 121 pasagjerë në bordin e aeroplanit Boeing të kompanisë AKL Airlines janë tronditur ditën e djeshme. Nga këta 10 persona janë lënduar në aeroplanin që po udhëtonte nga Prishtina për në Bazel. Turbulencat në aeroplan nisën 20 deri në 25 minuta para uljes. Pas uljes së aeroplanit në pistë, të gjithë të lënduarit janë dërguar për kurim në spitalin e Bazelit. Arsyeja e aksidentimit sipas zyrtarëve të aeroportit po delti janë turbulencat. Por pasagjerët që kanë qenë të pranishëm në momentin e aksidentit kanë thënë për të përditshme gjermane për minutat e tmerrit, siç ata i quajnë. Isha e bindur, tani do të bie. Thoja kam frikë se do të vdes. Është rrëfyer një pasagjere nga Kosova, emri së cilës është Mirjeta Basha. Bashkëshorti i saj me të cilin kishte vizituar të afërmit në Prishtinë. Deklaron se në aeroplan u krijuan situatë kaotike, të gjithë qanin e bërtisnin. Ekuipazhi na tha që të qëndrojmë të qetë. Ka rrëfyer burri i Mirjetës, i cili është një nga 10 të lënduarit që po trajtohen në spitalin e Bazelit. Nga ana tjetër, zëdhënësi i aeroportit ka konfirmuar për aksidentin.